O burë jam a i mirë në botë, që u mos flajtë të nditën. Si jam të fjetë, e zemër, po jam veç të pushu. Ani që se jam të taboni salatë shishme për drekë. S'po muj salot, marova me salota, marova. Djetë qam qite për drekë. Dje, pite me kip. Pite, par dje. Par dje pite me spanaq. E par që ti dje? Me lokna. A peshe zemër, lokna, kip, spanat, salot. Marova zemër, nesër mos bën kur gjë, se kom jetë me dolë në park me kulut, lëqk, me kulut. A buhet me shnerë kitë shpia, s'buhet kur. Telefoni po të ban. Lajmëro, zemër, lajmëro. Jo, çka një, e ty po ta qile. Alo? Allah, a shrejnë sruja të? Kush je ti? Unë jam gruja Rahimit. Unë jemi e shtrikerit, fyrë Rahimit, hajde me rakirin. Të nolja? Mirë në regull, i tregaj. Qo kjo punë kështu, mi e shtrikerit? Ty po të irlo qka një. Kur i kum posë ma herët të regjistrum, mi e shtri plokav, mi e shtri ujit, mi e shtri kirit, mi e shtri televizorit. Qysh ma bëjqe? Zemër, shumë për dyshej që ta mjeshtrit kërejt i ki numrat lëqkav. E ta shta kum tru trokun, zemër. Mjeshtrit i kum qite numrat e lëqkav se jëm lëdhë, ma jëm lëdhë, zemër.